anëtar të Partisë Maqedonase në opozitë Vomër Odopomne than sot se kjo parti beson fuqishëm se Gordana Sijanovska, kandidatja e kësaj partie për zgjedhur përgjedhjet për kryetar të vendit, do të fitojë garën për këtë post. Zëdhënësi Vomër Odopomnes Ivo Kotevski në një bisedë me Zhurnal tha se kjo parti beson se sidomos në rrethën e dytë Sijanovska do të ketë të lehtë të fitojë më shumë vota se sa Steo Penderovski, kandidati i përgjedhur nga koalicioni qeveritar, për shkak se siç thot ai, priteve që një pjesë e votuesve shqiptar të rrethit të parë të mos dalin fare në rrethin e dytë për të votuar për Pendarovskin. Kotevski tha kështu i pyetur nga Zhurnal nëse mund të pritet që Vomër Odopomne të bojkotojë rrethin e dytë të zgjedhjeve, nëse Sijanovska në rrethin e parë do të merrte më pak vota se Pendarovski. Vomër Odopomne nuk ka asnjë arsye të vetme për të bojkotuar zgjedhjet, sa zëdhënësi kësaj partie. Sipas Kotevskit mund të jetë krejtësisht e kundërta. Ai tha se mund të jetë LSDM-ja ajo që të gjej arsyeja që të bojkotojë zgjedhjet në rrethin e dytë, siç tha ai, nga frika se një pjesë e votuesve shqiptar do të japin votën drekës në rrethin e parë, të mos dalin fare në rrethën e ditë të zgjedhjeve. Biseda telefonike me Kotevskin u zhvillua pas deklaratës së djeshme të kryetarit të Komisionit Shtetëror Zgjedhor Oliver Derkoski, i cili tha se në rrethën e dytë të 5 majit nuk arrihet pragu i 40% i përshtatjes së votuesve të drejtë vote, atëherë do të anulohen zgjedhjet dhe do të organizoheshin zgjedhje të reja për postin e të parit të vendit. Nëse nuk ka dalje prej 40% në rrethën e dytë, atëherë nuk përmbushet kushti i zgjedhjeve të suksesshme. Në këtë rast më njëherë do të caktohet zgjedhje të reja, përkatësisht kryetari i Kuvendit Tala Xhaferi do të duhet të caktojë zgjedhje të reja, tha Derkoski në intervistën e tij për Radio Europa në Lirë. Ditë më parë kanë qarkulluar zëra të ndryshme nëpër mediat vendore se ndoshta Vomër Odopomne do të mund të bojkotojë të rrethën e dytë të zgjedhjeve nga frika e humbjes së Sijanovskës. Sipas kalkulimeve të Kotevskit të Vomër Odopomnes, një numër i madh i votuesve shqiptar të Blerim Rekës, madje më shumë se gjysmë e tyre, nuk do të marrin pjesë fare në rrethën e dytë dhe kjo do të ndikojë drejt për drejt në më pak vota për Pendarovskin dhe në fitoren e Sijanovskës në rrethën e dytë me më shumë se 50% të votave të përshtatshme së përgjithshme të votuesve.